Përshëndetje dhe mirë se po takohemi sërish në Zënës të Dashur. Jeni bashkë me mua mësuesën Adi Fete dhe sot do të mbajmë orën e matematikës. Ju kujtohet nga ora e kaluar, kemi mësuar për lidhjen ndërmjet mbledhjes dhe zbritjes. Pikërisht, sot pra do të ushtrojmë me këtë njësi mësimore lidhja ndërmjet mbledhjes dhe zbritjes. Këtë njësi mësimore ju mund të gjeni në librin Matematika 1B, faqe 32. Unë po shpresoj që ju tani më i keni hapur librat dhe do të fillojmë të ushtrojmë lidhur mes mbledhjes dhe zbritjes, do thotë lidhja në mes të mbledhjes dhe zbritjes. Unë po besoj ju i keni vazhduar detyrat të cilat ju kanë mbetur dje dhe nuk keni pasur vështirësi që t'i zgjedhni. Dhe sot pra do të ushtrojmë me detyrat të ngjashme. Analizojmë detyrën e parë, ku po shohim, fillimisht, kemi një gjethe në të cilën janë të shkruar numrat 5, 4 dhe numri 9. Mandej, kemi disa rrethë në ngjyrë të kaltërt, dhe disa me ngjyrë të kuqe, të cilat lepurushi pra po i mban në duar. I kemi numrat të cilët ne do t'i mbledhim fillimisht e mandej dhe do t'i zbrisim për të parë lidhmërinë që kanë mbledhja dhe zbritja. Po shohim, numri i parë është 5 plus 4. Sa bëjmë 5 plus 4? Sigurisht se ju tani më i keni shkruar në librin e juaj, dhe se 5 plus 4 është e barabart me 9. Por, 9 minus 4 është e barabart me sa? Me 5 pra. Po e shohim, derisa ne i mbledhëm, 5 plus 4 është e barabart me 9. Por dhe 9 minus 4 është e barabart me 5. Po shohim lidhjen që ka mbledhja me zbritjen me numrat e njëjtë kuptohet. Mandej po shohim që kemi ndryshimin e vendeve. 4 plus 5 është e barabart me 9, që i bie se 9 minus 5 është e barabart me 4 pra. Do të vazhdojmë me detyrën e dytë. 4 plus 2 është e barabart me 6. Por, dhe 2 plus 4 prapra është e barabart me 6, sepse mbledhorët vetëm i kanë ndryshuar vendet. Më poshtë kemi të shkruar 6 minus 2. Sa bëjnë 6 minus 2? Përderisa 4 plus 2 është e barabart me 6, atëherë themi se dhe 6 minus 2 është e barabart me 4. Dhe të fundit, mënyrën e fundit mund të shkruajmë si 6 minus 4 pra është e barabart me 2. Sepse dhe më herët e kemi zgjidhur, 2 plus 4 është e barabart me 6, andaj 6 minus 4 qenka e barabart me 2. Vazhdojmë me detyrën e radhës, e kemi 4 plus, sa duhet të shkruajmë aty? Për ta ditur se cili numër duhet të shkruajmë, ne po shohim në gjethe i kemi 2 numra, është numri 7 dhe është numri 3. Andaj, çfarë mendoni, cili numër duhet të shkruajmë ne aty? Pikërisht pra numrin 3, sepse 4 plus 3 është e barabart me 7. Mandej, do të vazhdojmë sikur se shembulli para prak. Do t'i ndrojmë vendin pra, fillimisht do të shkruajmë si mbledhor të parë numrin 3,
E mandej numrin 4. 3 plus 4 është e barabart me 7 pikërisht. Dhe tani, cili numër duhet ta shkruajmë të parin? Pra tash do ta shkruajmë 7 minus 4, që i bie të jetë 3. Dhe kemi mënyrën e fundit të cilën do ta shkruajmë, dhe ajo është 7 minus, sa duhet ta bëjmë tani? Minus 3, pra. 7 minus 3 është e barabartë me 4. Sepse si shtam dhe më herët, 4 plus 3 është e barabartë me 7. Andaj dhe 7 minus 3 është e barabartë me 4. Fillimisht, do të analizojmë detyrën e tretë që po shohim disa kokra mollë. Pra, kemi 5 mollë të plotë, të thotë janë 5 mollë të plota dhe 3 mollë të cilat janë të ngrënura. Atëherë, 5 plus 3 është e barabartë me 8. Ose, 3 mollë që kanë qenë të ngrënura plus 5 mollë janë të plota është e barabartë me 8, që i bie se kanë qenë 8 mollë gjithsej. Pra, 8 mollë minus 3 mbesin 5. Do me thonë ne gjetëm se sa mollë kanë mbetur të plota, por nëse dëshirojmë të dim se sa mollë janë të hargjuara ose të ngrëna, atëherë duhet të shkruajmë 8 mollë janë gjithsej, minus 5 mollë i kemi të plota, 3 mollë janë të cilat janë ngrënë. Pra, po e shohim lidhëmërinë mes mbledhjes dhe zbritjes. Sepse, si që thamë, 5 plus 3 është e barabart me 8, por dhe 8 minus 3 është e barabart me 5. Po shohim tani disa qirenjë. Gjithsej, të ndezur janë 5 qirinj. Dhe sa qirinj janë të fikur? 4, që i bie 5 plus 4, të kenë qenë 9 qirinj të ndezur gjithsej. Ose mund të shkruajmë edhe kështu. 4 qirinj janë të fikur, plus 5 të ndezur, rezultati nuk ndryshon, pra prapë e kemi 9 qirinj gjithsej. Por, si që kemi thënë, se mbledhja ka lidhje me zbritjen. Andaj, ne tani mund të shkruajmë 9 minus 4 i bie të jetë 5. Por, edhe nëse shkruajmë 9 minus 5, është e barabartë me 4. Tani vazhdojmë me zgjidhjen e detyrës së katërt, ku e kemi të dhënë një model, apo një udhëzim, si pas të cilit ne do të vazhdojmë të zgjidhim kërkesat në vazhdim. E kemi 7 minus 5, është e barabartë me 2. Andaj, 2 plus 5 bëjnë 7. Ne do të veprojmë me zgjidhjen e kërkesave në vazhdim. Është plus 6, që duhet të na japë 7. Çfarë mendoni, cili numër duhet të shkruajmë të parin? Është numri 1, pra, sepse 1 plus 6 bëjnë 7. Andaj, 7 minus sa duhet të shkruajmë në mënyrë që na jep rezultatin 1? 7 minus 6, pra, sepse 7 minus 6 është e barabartë me 1. Vazhdojmë me kërkesën e radhës, e kemi plus 3, që duhet të na japë rezultatin 9. Cili numër duhet të shkruajmë? 6, pra, sepse
6 plus 3 është e barabart me 9. Andaj, 9 minus 3 është e barabart me 6. Ju do të vazhdoni nxënës të dashur me zgjidhjen e kërkesave në vazhdim. Unë shpresoj që ju i keni kuptuar dhe nuk do të keni vështirësi për t'i zgjidhur. Miru pafshim e miru takofshim në orën e ardhshme.